mashtron. Më dy euro hamburger po të mashtron Fatmir. Ty ja po të mashtron. Më dy euro hamburger. Oj pet la djegt. Kë po të mashtron më dy euro hamburger. Kush më dha hamburger? O salam, salam, hajde këtu ik. Oj pet la djegt. O salama, do dalësh nëse në pranë. O salama. Do dali kë. Shikoj kamerën, shikoj e pa. Do dali kë, kë ja. Ja kë kë. Pet la djegt do dali. Shikoj pa kamerën, shikoj, po ta bër me sy. Shikoj? Çe shikoj ti mira, thuj, kërman profilin, hajde merrom, thuj. Shënë shikoj. Jo, mësë më duhet kamera, se... E këtë cigaret jashtë! O, qërë, të ronë të cigaret, qërë. Që për të, ke mësë mojnë në havo, se... Po të këqyri ty, zemër, sepse më një hamburger për më shtruash. I'm sorry, baby, për yes. Mësë jam jam jafurët, sa me këtë se nuk dhezë. Po të... Nuk dhezë me sa me këtë. Uhuhuz! Ha, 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 ha. Për shajë më shtrum, për shajë të gjurë. Ajo të pak të në gjinë stomakun, kurse ti për i te gjera ki. Te vla, ty dhe më ta shenë një strep që ka shpirës dhe nga i nga të shtru. Më të pagu me pore, se të për të nga sa shqie. Po mi e, për edhe ajo hamburgit që ka hangi, ka hangi gjithë për ne. Ku? Ja, jo. A mira? O mira! Mira, djej kam atjet e mashina. O mira? Se me ndonë se shumë vajza s'te ka dashur në shpiti. Ma ka një note. Pse? Se më djetë ti ma shumë se ka. O vajza, s'ke ku mund e vend tjetër? Uuuu, qyqë, ja kja dirë ma shumë. Se, mirë, më falqës në gjova. Se petë më djetë i kam edhe di ma shumë se do që i kam 32 e 5 të potër. Bravo, të jam dakord me ty. 39 e. A me ndonë se nështë atë ka një note dhe se je ma bukra shpiti? E vesh në gjë që... A ka një note se je ma bukra shpiti? E diskotekat. Ne, to mendoj se ti je mua. Po ato që i kumbone ti si ke bë? S'kam nevojë ti bëj. Po sa më na ke bë petlla shash, do 2000 mi shtym ato me pinca e kam shtyp petlla. Zoti më. Ato ishin petlla si bë. Se se djej no. Ti je Lora, nuk i kam bërë unë ato, se ato petuar. Sa ke bë ti? Kur një jeton, as dimi i bëti, as dimi pra, po të betohem më. Pa beto. Ja! Kur beton se ti të dalçe. Mira. U prova, prova, prova. Mira. O mira, o e bukra shpis. Ti ma bukur se tjerat po, ma zoja po, ma punëtore po. Ma specialiste po. Imagino, o ti sot 18 vjeqe e ka ljo këtyne. Po ku të shkoj është ti mbosh tyne? Y, bona, mister, Mrs. Chef Mira. Mrs. Chef Mira. Isha Allah herën me qëto mentë, që shikirë. Allah isha me bëllë ty që ti e shpif që i konë psikolet, po onë drejkinë është ta. Toni njeri unë kur është pa qefja. Jo, s'kam nevoj me shpik. Normal e pa qefja me dhe unë. Justifikime. O, në të ku që në fatë. Ina qore. Ma mi kalëzë e shqipë dhe shkurë, që... Ja kam kalëzuar e ti, kur ula unë ati e to? Kur? Kur ula ati e? E, kotës më thani... Nuk ka lidhe më kocil, katrun janë regull kjo. Po, moj. Po mirë, mirë, për provat. Po ju zbesoni, se vetë rini shtrilin kërë një smurë. Jo, për provat, jo, s'kina lidhe me provat, e bërë, ato më thani gjatë jetër. A një njeri u kupton? Jo, më s'pravë më gjatë, o. Unë të kuptoj një zdëllë i mënyre që e thurë të kujem. Unë më thami natën që gjenë nëjmi është duke qënë sa ma zoja së ti. O, fatë me. Po thjesht o prova që duhet me majt pa tjere. Okej, po rodi kur majti unë nuk do le nam para kamerave. Po t'kuptaj, e di. E penë më ngjesti. E di. A, e di po qa. Po tham diçka t'keqe, po tham provat e tjera që mujna mi bo. Mirë, që mujna mi bo i bo ju. Sa o buka e kësa jo, Veloq. Fjasim fare që t'sirë. Petë dhe t'i ka qohë mirë. Por e shumë mirë, s'ka minë, s'ka e budala. Edhe bromi, si kështë të bonë, bromi një shpirtit, dhe t'le shpirtit. Ja ti bromi, si ke bonë, bromi, si mi qënë të bonë shavë. Por e mirë, unë nuk di. Shumë mirë që di, që alë lidhe ka, s'ka minat për atë. Unë më vjeni natë që ju s'kuptoni. Lora, ditën e dasmës, a ishte shtrinë amë gjezi dhe në darë, këtë më thuaj më ati. Shumë mirë. Po edhe usmurja. Ka mori një kësi. Ok, jam dakord me këtë gjë. Por shumë, por asë njëherë nuk mund të ahedhë poshtu që ti faktin që ti vjezën e s'ku shumë mirë. A mu zemë kjo plova e bukës, si mund të ahedhë poshtu, të mbretë zoti. Po i mirë. Gjotani, mira. Qa tha? Në klasë i realitetit. Pa, kjo prova e bukës, ajo kom prova e dorsmës. Mira. Aja s'ka posa angazhimi të në kohë. O, mira. Dhe e bukës, këtë. Mira. Robi, kur është të mura, është njësoj.
Po të marr veshun ty. Po. Apo këtu dumi më kon gatshëm për çdo lloj detyre. Çfarë bëj un kur jam? Unë jam për veten. Ti je ti. Ti je ti. Ti je ti. Ti je ti.